Oj, motra, kompenzoj ditët që i ki bërtë në qafë i ki qëtu. Qëtu i ki në qafë. Me dekë desme që ato ditë. I ki shtu në qafë që ato ditë. Kryja Zotit tanë që atë bërqë. Agjerimin me dy njete? Agjerimi me dy njete, pa. Agjerimi dy njete, bile sot dikush pe motrave me ka dërgu një mesazh, këthysja kam. Pyesin motrat agjerimin me dy njete. Mu më ngu. Ngu mu. Mendimi jam. Motrat në qitë të atmosferë, që është të podë qitë në zë, qitë atmosferë të Ramazanit, që kanë, sa hala truni, psikika, lukthi, organizmi, që besë edhe gjumi, hala janë, po ka Ramazan atan, se na do një avdet mas pakti për më këthyje, më ndryshu krejt. Në sa që të farë ambient, që atmosferë, letë të kompenzojnë ditët e Ramazanit. Këto janë në Sheval. Këto bine në Sheval. Të nëmëroft Allah Azza wa Jall edhe të Shevalit, elhamdulillah, mas të nëmëroft ti kompenzoj ditë të Ramazanit. Sepse pëjesin motrat pastaj pinzan Ramazanit tjetër pëjesin. E po kam problem me agjeru, po dhëtë me aprish sistemin e ushqimit të burrit të thmive, ndaj këndeje për lodhë, pastaj për shëta katë, s'ka agjeru ka gjamë të e, edhe se prishet rendje, fëmive, familjese, ende është atmosfera Ramazanit, ndoshta edhe burri ka që me agjeru 6 ditë të Shevalit, që është bashkë me të niftar, po edhe nëse jo, është halejna ka Ramazan me atmosferë, agjeroni ditët e juaj që kanë betur. Dita është e shkurt, ende, elhamdulillah për Zotit, ku është ajrë është i mirë, flat, fresket është klima, agjeroni ditët. Mos jepni shumë rëndësi 6 ditët të Shevalit, sepse shumë otra për jepin më shumë rëndësi se sa kazas. Kompenzimi ditëve të tyre, e pastaj se rrjedhoj, pinzen Ramazanit tjetër, dhe plët motra tanë pa na bojnë pyetjen, qysh na kanë bërë neve këtu, edhe shumë ende tjera, dhe shumë herë viteve tjera, valla mi kanë zonë Ramazanit do vite, që ka me bo tash, se mu kanë bo 2 atë bashkë, ka me bo, veç pa lej. Veç pa lej, muslimon në rend, 6, edhe 6, edhe 7, edhe 6, edhe 8, edhe 7, Allah është një, veç pa lej. Agjerej që tashme në herë, lej Shevalin. Ti be agjeron Sheval, s'për shpun me budo zot jam, në mëra me për 6 ditë Shevalit, ja Rabbi, amma me njetë kompenzimit, kazas. Bënjet që shto, mendimi jam. Pastaj të 6 ditë të Shevalit, sa hi është hadithi, më nësa Ramadanë, thëmët basitën fi Sheval, kanë e kësë jamit dehër, hadithi është në Sahihajn, në koleksion të Sahihut, por jo gjithë ulemat i kanë dhënë zërë kësaj pune. Imam Maliku, rahmetullahu alehi, thët nuk kemi ndëgjuar askënd i cili ka agjeruar, apo ka porositur, apo ka përcjellur se të partët tanë kanë agjeruar 6 ditë Shevalit. Andaj te Imam Maliku me agjeru 6 ditë Shevalit është me kro. Te Imam Maliku 6 ditë Shevalit është me kro. Që është ngjajshëm e kanë edhe Hanefit, për nuk e cekit fjallin e parë, ndërsa të Hanbelit e Shafit është senet me agjeru, është hadithi por nuk është të 14 mëdhëbet që punë me disa më rëndësi. Andaj, kur të kësjosh të tanat këto, dhe kësjor obligimet të dënjas që i kena, të veçanti të motër të granimi, të ditët të tyne që i kanë, oj, motra e ka kompenzoj ditët që i ki bërtë në qafë i ki qëtu. Qëtu i ki në qafë. Me dekë desme që ato ditë. I ki shtu në qafë që ato ditë, kryja Zotit tanë që atë bërqë. Borqin kryja Zotit tanë. Sikur kër i ki dë borqin këtë dënja njerëzve, ti ki obligime dë dënjas plët, ki nevoja me plësu këta me blekta, por i ki dë parë, nuk e në shumë, amo së vjetë ditës mila, ku t'i lashu, që ashtë lera që leva që të bërqë, a nuk ka ku me ditë sa. Por t'i shpirtërisht, e dinë rëndësin e borqë që a ki robit, vlaut e motrës e këshi se dinë, andaj, që ashtë lera zëtë, që kryja këtë bërqë, alhamdulillah, kryja borqën robit, kryja borqën Zotit, sepse gjelit nuk i dihet. Andaj agjerani, motrat, kompenzani ditët e juaj që kanë metë gjatë Ramazanit, kjo është seni më i miri, unë me ndaj kështu, Allah e din më së miri. Duke mos harrua dhe një mendim tjetër të ulemave të cilët, mendim begi fort, të cilët thonë se nuk bën me agjeru 6 ditë Shevalit, pa agjeru ditët e kompenzimit. Andaj ka të këqosh më atë mirë, bjen ditët me agjeru, me kompenzu ditët e Ramazanit.